Zyra operacionale për menaxhimin e fatkeqësive natyrore sjell të dhënat nga terreni deri në mesditë për qarqet më të dëmtuara nga tërmeti, Durrësin, Tiranën e Lezhën e qarqet të tjera ku ka dëmtime, Dibër, Kukës, Fier, Elbasan, Berat. 4.497 shtëpi të shembura dhe të dëmtuara rënd, nga të cilat 3.821 në Durrës, 1.311 në Tiranë, 168 në Lezhë, 150 në Kukës, 13 në Dibër dhe 34 në Elbasan. Shtëpi të dëmtuara let janë 3.520, nga të cilat 3.199 në Tiranë, 73 në Dibër dhe 248 në Elbasan. 558 është numri i pallateve të dëmtuara rënd, nga të cilat 461 në Durrës, 35 në Tiranë, 56 në Lezhë, 4 në Kukës, 1 në Dibër dhe 1 në Elbasan. Numri i pallateve të dëmtuara lehtë është 335, nga të cilët 328 në Tiranë dhe 7 në Elbasan. 28 shkolla janë të dëmtuara, nga të cilat 11 në Tiranë, 5 në Lezhë, 3 në Kukës e 9 në Elbasan. Zyra operacionale për menaxhimin e fatkeqësive natyrore bën të ditur se në Tiranë janë dëmtuar nga tërmeti edhe 15 kabina elektrike, 146 biznese e një qendër shëndetësore. Një tjetër qendër shëndetësore është dëmtuar në Kukës. Sipas informacionit të zyrës operacionale për menaxhimin e fatkeqësive natyrore, në total janë 6137 persona të evakuar për shkak të dëmeve të tërmetit, nga të cilët 1961 janë strehuar në hotele, 964 persona në çadra, 867 në qendrat sociale, ndërsa 2525 persona po qëndrojnë nëpër familje. Zyra operacionale bën të ditur se vjen në terren inspektimi i të gjitha dëmeve në ndërtesa nga 55 ekspertë ndërkombëtar nga Greqia, Turqia, SBA, BE, Zvicra, Maqedonia e Veriut dhe Franca, që ju janë bashkuar 74 ekspertëve shqiptar, e prej kësaj të martë janë bashkuar edhe 30 inxhinier nga Kosova, duke çuar numrin gjithsej në 159. Deri mesditën e sotme në qarkun e Durrësit janë inspektuar 542 objekte.